Gjykata e Hagës për krimet e luftës në ish Jugosllavi redukton akuzat në ish komandantit të serbëve të Bosnjës Ratko Mladić për shkak të frikës mbi gjendjen e tij shëndetësore. Në vitin 2006 ish presidenti serb Slobodan Milošević vdiq në qeli pa mundur të marrë dot dënimin. Gjykata pranoi kërkesën e prokurorëve për të shkurtuar numrin e akuzave ndaj Mladić nga 196 në 106 me qëllim për shpejtimin e gjykimit të generalit. Gjyqtari Bakone Moloto tha se vendimi u mor në bazë të interesave për një proces të drejtë dhe të shpejtë. Mladić u arrestua në muajin maj në një fshat të Serbisë, jo shumë larg Beogradit, pas 16 vjetësh në Arati. Ai akuzohet për genocid në Srebrenicë, ku rreth 7500 burra dhe djem musliman u vranë në korrik të vitit 1995. Ai përballet gjithashtu me akuzën e rrethimit 43 mujor të Sarajevës, nga maji i vitit 92 deri në tetorin e 95-s. Gjykatësi ka urdhëruar prokurorin që të hartojë një dosje me padinë ndryshuar brenda 2 javësh. Muajin e kaluar, gjykata urdhëroi një kontroll të plot mjekësor të Mladić, i cili u lejua të shtrohej në spital, pasi avokati i tij tha se vuante nga pneumonia. Një mjek ekspert i caktuar nga gjykata pritet të raportojë sërish për gjendjen shëndetësore të Mladić më 6 dhjetor.